Më 26 maj, Kryeministri Edi Rama ka firmosur një pazar financiar dhe me oligarkët e ushqimeve të shumicës së rrjeteve supermarkete, duke i favorizuar me fondet e buxhetit të shtetit. Nuk po i favorizon që ata të ulin çmimet e shportës në treg, por për t'u dhuruar miliona euro nga taksat e shqiptarve, të cilve prej 5 muajsh oligarkët u kanë rritur çmimet e ushqimit të konsumit bazik me 60-150%. Vendimi i firmosur nga Edi Rama thotë se qeveria shqiptare ka marrë një huatë të brendshme të llojit kredi garantore bankare me vlerë 25 milion euro për të financuar kompanitë kryesore që kanë monopolin e tregu të ushqimeve me shumicë. Këtë qok financiare po e bën si gjoja mbështetje që oligarkët e ushqimeve të krijojnë rezervën ligjore 3 mujore për të përballuar situatat e veçanta të mungesës së produkteve në treg, por edhe shmangjen e spekulimeve me çmimet. Borxhi do të merret nga Banka Kombëtare Tregtare, Credins Bank, Raiffeisen Bank dhe OTP Bank Albania, të cilat janë në të drejtën ligjore për të bërë biznes me klient privat dhe shtetror. Krejti paligjshëm është kryeministri Rama, ambasi nuk ka të drejtë as në emër të qeverisë të financojë kompanitë tregu të ushqimeve për të krijuar rezervën e emergjencës 3 mujore përveç drejtorisë rezervave të shtetit, sepse sipas ligjit numër 9900/10/2008 për situatat e veçanta në treg, siç ishte kriza e pas luftës në Ukrainë, kanë rezervë 3 mujore e kanë detyrim ta krijojnë vetë kompanitë e shumicës dhe rrjetet importuese supermarkete, të cilat duhet të kenë produkte gjendje në çdo kohë sa sasi 3 mujore që furnizojnë tregu në situatë të zakonshme. Mirpo kryeministri Rama prej 9 vitesh po e trajton buxhetin si llogari private e nuk pyet për ligje, duke bërë abuzime të rënda në favor të oligarkëve, siç është ky rast me çek 25 milion euro që do zhduket nën maskën e daljes garant te katër bankat. Në vendimin e qeverisë përveç vlerës financiare nuk ka asnjë specifikim afatesh e përqindje interesi, ndërsa sipas informacionit nga Ministria e Financave kjo vlerë u është premtuar 4 kompanive dhe 3 rrjeteve supermarkete që kanë 80% monopol të importit dhe tregu të brendshëm. Pasi çeqet të merren nga bankat, qeveria do paguaj kostet dhe interesat si dorzane e kredive që do marrin oligarkët e ushqimeve, të cilët nuk do kenë asnjë detyrim ndaj bankave, por vetëm do mbushin thasët e do bëjnë biznes me taksat e shqiptarëve. Kujtojmë se më 18 maj 2022 në maskën e krizës së çmimeve, kryeministri bëri kompensimin me vlerë 5-30% për lëndët e para që blejnë oligarkët dhe bizneset e ndërtimit, të cilëve Rama u ka dhënë tendera e koncesione punësh publike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.